Legjenda braziliane e futbolit ka fu po kalon një moment të vështirë duke që nësë është përbalur me një tragedi në familjen e ti. Djalit i futbolist Danilo ka ndëruar jetë tragikisht të kësa pëlluan të futbol me shokët e ti një ditë më parë. Pas 10 minuta shloj, 30 vjeqari ishte shprehur se nuk pëndi e shumirë dhe se kishte dobësitë të madhe. Me njëherë, Danilo është shëqëruar në drejtim të spitalit, me gjitha të ndërhyrja mjekëve ka qënë e kotë, duke qënë se djali ishë futbolistit nuk ka rritur të fitoj betejon duke ndëruar jetë. Legjenda ka fu, kishtë të redjem dhe Danilo ishte mëj madhi për i tyre, i cili fatkesisht ndëroj jetë në sportin, ku bëba e ti kishtë shkruar historin, duke fituar gjdo trofet të mundshme me Brazilin dhe me klubet si Milani, apo në kampionatin Brazilian.